Lagjja Treherojnë në Shkodër prej dy ditësh është pa energji elektrike. Banorët e quajnë absurd të situatë pasi thonë se kanë fëmijë dhe të sëmurë dhe pa energji është jetë e vështirë. Ata kërkojnë që edhe kryebashkiakja të ngrejë zërin për problemet e komunitetit të saj. Trëndit po drita. Sa vështirë ka qenë për ju? Bo, për zëllon me fëmijë të vogël. Bo, ka kanë vështirë. Jo, jo, nuk dina gjave se kena këndet pa drita, zina gjave ma shumë. Ja, i të shënë kanë dynet s'kishim. Dina popull i keqë. Se mas më qu me na i tonë të mshehon, si me kënë të mshehon këtë luftës, kujtarja. Aja është kujtarja në Shkodër, për shamo. Në muan të ku për ne, muan të ku për ne, me shku me kërku drejtër. Jashtë normave, në vitin 2018, thamë drejtër. Për drita, po në bojnë shërë, po në me grip jena, me grip i shtohet, do në me dekë për të ftoftit. Dje, edhe par mëramit, edhe mëram, kina kënë, në tërë. Operatori energjisë elektrike teksa publikon çdo ditë aksionet që po zhvillon në terren ndaj abuzuesve të OSHE, një gjë të tillë nuk e bën për banorët që qëndrojnë prej ditësh në errësirë, por për këtë askush nuk mban përgjegjësi. Kur një situatë e tillë ndodh në lagjet e qytetit, të mos mendosh pastaj për zonat periferike, aq më pak për zonat e thella malore, të cilat janë pa energji prej disa javësh. Në lagjen Treherojnë, teksa energjia ka munguar që nga e premtja, OSHE ka riparuar defektin vetëm mes ditën e kësaj të hënë.